Cilët janë pikpamjet e juaja për lirinë e shprehjes, lirinë e medjave dhe aktivizmin? Fillimisht ju përshëndes dhe ju përgëzoj për këtë seri intervistash në dobi të lirisë shprehurit, është kënaqësi të jem këtu në Civil, në qendrën për liri. Unë si Gjeni Sulimani, politolog që për momentin për ushtroj edhe profesionin e gazetarisë, mendoj që misioni i shenjtë i çdo qytetari të lirë është propagandimi i lirisë shprehurit. Mendoj që në këtë fushë duhet të veproj secili prej nesh, varësisht është student, është profesionist që ushtron ndonjë lëmitë të ndryshme, apo është profesor universitar, gazetar, i çfarë do profilit profesioni qoftë, duhet të tentoj që të propagandoj sa më tepër lirinë e shprehjes. Unë si gazetar mundohem që nëpërmjet shkrimeve dhe nëpërmjet insistimit tim që institucionet të jenë përgjegjëse ndaj qytetarëve, të ngrej iniciativë dhe të iniciojë, të motivoj edhe të tjerë që në mënyrë sa më aktive të kërkojnë përgjegjësi ndaj institucioneve. Mendoj se kur rritet numri i atyre që propagandojnë apo kërkojnë nga institucionet shtetërore përgjegjësi, ajo automatikisht ndikon që edhe liria e shprehurit të merë për masa më të mëdha. Në qoftë se shofim ne njerëz që janë aktiv në rrjetet sociale, njerëz që janë aktiv përveç profesioneve që ju ushtrojnë edhe në lëmi tjera të aktivizmit qytetar, ta marim shembull, mendoj se kjo ndikon pozitivisht që sado pak liria e shprehurit të fiton më shumë pesh në shoqërinë e Maqedonisë, pa marë parasysh këto ngjyrat etnike apo religjioze. Në qëfar forme ju kontriboni në avancimin e lirisë shprehjes, lirisë medjave dhe aktivizmi? Kur nisa në përgjigjen e pyetjes së parë, thashë se ky si mision i shenjtë më obligon mua që edhe në profesionin e gazetarisë ta shtrij dhe ta propagandoj këtë ide. Zakonisht edhe në profesionin që ushtroj, por edhe me kolegët me të cilët jam i rrethuar, zakonisht tentoj që këtë temë ta trajtoj më tepër. Shembull, tentojmë që nëpërmes anketave të ndryshme të ngrejmë vedijen qytetare për lirinë e të shprehurit. Zakonisht tentojmë që ne si media 2 deri në 3 anketa në javë të kemi mbi çështje shumë të rëndësishme për opinionin publik, po zakonisht kemi parë në media të ndryshme opinionin publik tentojnë ta krijojnë njerëz të cilët janë të, si them, të dirigjuar nga qendrat e fuqive, ndërkaq shumë pak e dëgjojmë edhe zërin e popullit. Do të thotë vox populis është shumë i zbehur. Andaj tentojmë që sa më tepër të nxisim kalimtar të rastit që të flasim për tema që janë shumë të mëdha, por që meritojnë që për të njëjta tema të dëgjohet edhe zëri i atyre. Prandaj kështu mendoj se duke parë në median ton, edhe në median që ju tani po i bëni këto intervista, duke parë se shumë njerëz e kanë guximin për të folur dhe për ta thënë atë që është në interes të përgjithshëm, në këtë mënyrë mobilizohen dhe elektrizohen edhe pjesëtar të tjerë, qytetar të tjerë, edhe kështu në mënyrë të vazhdueshme, në qoftë se shkojmë atëherë, zëri i popullit do të fiton më tepër peshë dhe do të ketë shumë më tepër njerëz që do të jenë të gatshëm edhe të kërkojnë përgjegjësi prej institucioneve, por edhe do të jenë të gatshëm që të jenë pjesë e çdo aktivizmi qytetar. A keni presion prej fuqive politike dhe ndërmarrjeve të ndryshme, dhe nëse po, në çfarë forme i ballafaqoheni atij presion? Fuqit
pushteti, si them zinxhirët e pushtetit, normal që gjithmonë tentojnë që ta ulin zërin e atyre që kritikojnë. Nuk ka ndonjë recetë speciale që do ta kisha rekomanduar se si duhet ja dalin në kësi raste kur kemi presione për shkrimet tona apo për ngritje të zërit, për fenomene devijuese. Mirë po insistoj që çdo herë, jo vetëm unë, por secili që ngre një iniciativë apo një kritik, kritika e tij të jetë e bazuar në fakte, të jetë e bazuar në më së paku dy burime, që në këtë mënyrë ti pamundsohet edhe fuqive të jenë dikus ndaj neve, por edhe në qofse ndodh që ata në mënyrë jo njerëzore të reagojnë ndaj neve, ne të kemi bazë në kritikën tonë të mirëfillt, të bazuar në fakte dhe argumente, që nesër në mënyrë institucionale të mund të kundërvijemi fuqive të quaj unë ashtu të errëta që tentojnë ta ulin në zërin kritik në Republikën e Maqedonisë. Zëri kritik, sipas meje, është lokomotiva e një shoqërie. Dhe kundër këtyre zinxhirëve të ekurta apo aktiviteteve të errëta të pushtetit, është mënyra e vetme që ti ballafaqojmë. Atëherë dhe për fund, që do të rekomandoni ju për avancimin dhe mbrojtjen e lirisë shprehurit, lirisë medjave dhe në këtë rast të drejtave të njeriut? Unë sugjeroj që tek rinia të rritet një vedije më e madhe për kritik dhe për një aktivizëm qytetar. Insistoj që rinia të ketë një qasje më serioze ndaj arsimit, të kërkon gjithmonë më tepër nga politikat arsimore, sepse vetëm me një arsim të mirëfillt mendoj se ne do të mund të kemi një vedije më të lartë politike, të kemi një kulturë më të pasur, më të shëndosh, pastaj kjo do të rrjedhë që ne si të kalitur nëpër këto fusha, të mundemi që zërin ton kritik ta kemi shumë më të shëndosh, shumë më rezistus dhe kuptohet me shembuj individual, pastaj edhe grupor të mundemi të nxisim që edhe të tjerët të pasojnë në rrugën e të qenurit kritik ndaj pushtetit gjithmonë. Unë insistoj në këtë sepse përgjithësia më e madhe për çdo devijim institucional duhet ta bartin në institucionet shtetërore. Dhe që përgjithësia të jetë më e madhe dhe pastaj institucionet të jenë më përgjegjës, zëri kritik duhet të jetë më i qasëshëm, më i zëshëm. Mirë po, kërkohet mendoj një ushtri e tërë që liria e shprehurit të fitoj më tepër. Sepse thash edhe më herët, institucionet gjithmonë pushteti në çfarë do, nëse bëjmë një retrospektiv, çdo sistem ka insistuar që ta ulë zërin kritik apo lirinë e shprehurit. Qoftë edhe ai pushtet ta kishte pasur sufiksin apo prefiksin demokratik. Nuk është vetëm ky emër fakt apo dëshmi se pushteti është apo nuk është demokratik. Pushteti fiton në demokraci, shteti fiton në demokraci vetëm në moment kur liria e shprehurit është më e madhe. E që të jetë liria e shprehurit më e madhe, duhet ushtri më e madhe dhe duhet një zë më i lartë kritik.